Një seancë me duart të mbyllura, senatorët amerikanë dëgjuan të dhënat e shërbimeve amerikane të zbulimit lidhur me Sirin për të dhënë lejen për ndëshkimin e regjimit të Bashar al-Assadit. Duke dalë nga seanca, kryetarja e Komisionit të Senatit për shërbimet të zbulimit, Diane Feinstein, tha se provat se janë përdorur armë kimike në Siri janë më bindëse nga ato që u paraqitën ligjvënësve para ndërhyrjes së vitit 2003 në Irak. Të dhënat e zbulimit janë ndryshe. Ato janë më të forta, ato që në përfundimin se armët kimike u përdorën në Siri. Javën e kaluar, Feinstein shprehu shpresën se komuniteti ndërkombëtar do të ndëshkonte Sirin për sulmin e muajit të kaluar që la mbi 1400 vetë vrar. Por ndërkohë që nuk duken shenjat e formimit të një koalicioni të gjerë, Shtetet e Bashkuara duhet të veprojnë të vetëm, tha Feinstein. Ajo po përpiqet të bindë senatorët e tjerë të votojnë pro rezolutës që u miratuan në Komisionin e Senatit për marrëdhëniet me jashtë, e cila autorizon përdorimin e forcës kundër Sirisë. Por senatorët e tjerë nuk shprehen mbështetje për rezolutën as para dhe as pas seancës së informimit. Senati në seancë të rregullt pritet të votojë javën e ardhshme lidhur me rezolutën për autorizimin e sulmit. Rezoluta parashikon sulme për të dëmtuar aftësitë ushtarake të Sirisë, por përjashton ndërgimin e forcave toksore amerikane. Dëmë profesuesve kontrolluar nga republikanët po analizojnë një masë tjetër të ngjashme, por që nuk është caktuar ende data për ta hedhur në votë.